Eklipsi total i diellit u bëj dukshëm sot në 8 prill 2024 në rajonet e Amerikës Veriore, ku pas orës 7, miliona njerëz pan hënën teksa kalonte përballë diellit. Eklipsi u shfaq fillimisht në SBA si një eklips i pjesëshëm në kufirin e Teksasit pranë Eagle Pass, më pas duke vazhduar në veri lindje dhe në Kanada. Më poshtë kemi paraqitur pamje të ralla dhe madhështore të eklipsit diellor, i cili ka verbuar toksore dhe është përshkruar si spektakli më i madh i planetit tonë.